Galileo Galilei. Një nga figurat më të rëndësishme historike. Astronomi I famshëm është një nga baballarët themelues të revolucionit shkencor të rilindjes. Ai bëri përmirësime në teleskopin me të cilin mundi të kryente punime të ndryshme eksperimentale. Në kundërshtim me atë që besohet gjerësisht, ai nuk u ekzekutua nga inkuizicioni, por u dënua me izolim në shtëpi. Edhe pse ka dyshime mbi autorsinë, shpreha e megjithatë, ajo lëviz ka hyrë në historinë e kulturës populore.